I si i gardës Yli Memia është arestuar në salën e gjyqit pasi i akuzohet se ka dhënë dëshmi të rejme në gjykat. Si dëshmitar në gjyqin, Daj Arben Frokut i akuzuar për vrasin e kryekomisar Dritan Lamajt. I si i gardës ka dhënë dëshmi të rejme dhe për këta rësue u arestua në salën e gjyqit me njëherë. Yli Memia akuzohet për mashtrim. A është thirur të dëshmoj pas i emri është për nga dëshmitari Fatmir Vladi. Ndërko gjyqin Daj Arben Froku t'po zhvillojt me dyrë të mbyllura në gjukatën e krimeve të rënda në Tiranë. Në seancë është duke dëshmuar Fatmir Vladi dëshmitari mbrojtur nga prokuroria për ngjarjen në fjalë.